Vetëm 2 ndeshje në kampionatin belg kanë mjaftuar sulmuesi Shkodran Sintrit Guri të shënonte golin e parë. Nëse ndeshjen e parë me fanillën e skuadrës së Dereus ende nuk arrit të shënonte, por vetëm të asistonte në njërin prej goleve të saj. Katëherë ka dalë vetë drejt topin e rjet, ka ndodhur kështu pikërisht në skuadrën më të njohur në Belgjik, Anderlecht. Ndeshja është fituar me rezultatin e thellë 5-2 në kryer fundit. Megjithatë, për Gurin ka patur rëndësi paraqitja mirë në fushë dhe fakti që ka shënuar për më tepër që në tribunën e stadiumit. Ka qenë trajneri kombëtarës shqiptare Cristian Panucci, udhëtimi i tij deri në Belgjik nuk i ka shkuar kot sepse ka konstatuar një formë të mirë sportive. Të lojtarit sa po ofruar në kombëtare e për më tepër ka parë dhe një gol të tij. Ka qenë minuta 58 e ndeshjes kur sulmuesi i Shtatlar Shkodran ka arritur të ngushtojë shifrat për skuadrën e tij nga 2-0 në 2-1, por vetëm kaq, sepse vendesit kanë shënuar dhe golet e tjerë, duke fituar ndeshjen me rezultatin e thellë. E rëndësishme kuptohet që për Gurin ka qenë ambientimi sa më i shpejtë me skuadrën e tij të re, por dhe me futbollin belg, e me sa duket po bën në mënyrë më të mirë të mundshme. Një asist në ndeshjen e parë dhe një golin të dytën kanë shndërruar 24-vjeçarin e protagonistë ekipit të Ostendës, madje pas ndeshjes së djeshme të fortë të kësaj skuadre. Në sondazhin hapur për të vlerësuar lojtarët më të mirë të skuadrës së tyre, në ndeshjen e Anderlechtit kanë shpallur si të tillë Sintrit Gurin, që ka marrë 42% të votave. Jo keq për një futbollist që ka vetëm pak kohë te kjo skuadër, megjithatë, me mënyrën si po luajnë ka fituar menjëherë simpatinë e tifozëve. Objektivi i sulmuesit Shkodran është të shënojë të paktën 10 gole në kampionatin e si vetëm, dhe mënyrën si e ka nisur karrierën në futbollin belg tregon se mund të dalë.